Kupton që sot jemi nën terror dhe jemi të gjithë nën kufirin e të drejtave kushtetuese që nuk zbatohen na pushteti i sotëm i Edi Ramës. Që do të thotë, askush sot nuk duhet dali, nuk duhet flasi, nuk duhet protestoj. E keni parë që Gramozi, Iliri, Skënderi, Tomori, Edi janë arrestuar pas një fakt, pas një argument. Në qoftë se e kemi shkelu ligjin për një vit, e kemi shkelu gjithë banorët e Unazre, e gjithë Shqipëria në protestat që janë bërë deri tani. Ky është parimi proporcional. Ligji dhe liria janë dy paralele që ecin autonom me njëra tjetrën, po duke kontrolluar njëra tjetrën. Pyetja që ngrenë sot, a jemi të lirë ne të protestojmë? A jemi të lirë të shprehemi? A jemi të lirë ne të marrim vendimet tona? A jemi të lirë të votojmë? Jo. Deri kur lirë ne të vendosim për ligjin? Pra ligji sot, siç e thanë edhe avokatët, nuk është autonom. Ligji ka dy elemente të rëndësishëm: momenti që votohet dhe momenti që zbatohet. Shikojeni, është votuar një ligj që gjykata kushtetuese ende nuk është krijuar, pra që të mund të ankimohesh, sepse një protest si rregull konsultohet me ligjin, po sigurisht që pretet edhe organet kontrolluese për të verifikuar që ka lishmëri, ka problematika, pra ky yje ka bërë këtë veprim me qëllim të caktuar, siç e kanë thënë edhe mediat e Edi Ramës, për të prishur Unazën e Re. Anë e lishmërisë, anë e qytetarëve banorëve të Unazës. Ju kërkoni sa të doni Edi Rama me gjithë mercenarët e rilindjes. Kërkoni sa të doni grup të strukturuar kriminal, që nga çdo banor i Unazës Re, që nga muaj, që nga gjithë. Nuk keni përgjetur, keni përgjetur ndeshmëri, dinjitet. Organizimin Unazën e Re është kolektiv, është organizim qytetar, protesta në mënyrë qytetare do vazhdojë. Ne dje jemi shmangur gjakderdhjes si Edi Rama, deshi provokonte, deshi provokonte në Unazën e Re për të shmangur vëmendjen në integrimin evropian dhe në pazaret që bën për kufit e Kosovës dhe për kombin shqiptar. Kjo është e vërteta e madhe. Ndërkohë që zotria shullet në përplazhet e Shqipëris, apo vetë e gjvale në Novi Sad, shqiptarët këtu, punojësit e policis, protestusit e Unaz, media këtu, zien, vrien me njëri tjetëri. E pse ndodhë kjo gjë? Përse nuk arrestohet Damian Gjiknuri? Përse nuk arrestohet Afrim Qendër? Përse nuk thirrë dipande Edi Rama dhe të gjithë ata që kanë shkelur në Unaz në re, ligjin, për tenderim, për korrupsionin? Kjo është e vërteta. Ku jemi? Po shikoni që ndodhë. Shikoni që ndodhë. Terror. Nuk na nështron dot Edi Rama, asë njerë, ta fiksojnë mirë ata. O të gjithë në burg, o Shqipëria është liruar, o asë njerë. Kjo është mesazhi. Faleminderit. Mendoj që me këtë vendim u zyrtarizua që këtu s'ka gjykatë. Ky Micka Micko që ka ky bandit i radhës në gjykatë këtu, ky kriminal absolutisht me këtë vendim vërtetoj që është një nënpunës i partisë, ka hallin e punës djalit, a të familjeve të veta, një nën kryetar freshi, tjetrin se di që ka. Vendimi turpshëm, është marrë vendim që mos lejohen protestat. Kjo nuk është kauzë Unazës, absolutisht. Kjo është kauzë kombëtare. Por, mendoj që, dhe pak të nëmaj sa më thanë dhe banorët, mendoj që unë mund të flasë të shumë. Flasim shumë gjatë, të Edi Rama pasurohet, të Edi Rama bën kula mbi kurrizin e shtëpive të qytetarëve, të Edi Rama fut kriminel si kajmaku, se ky është ose e të vinë kajmaku, ose e të vinë roshi, ose e të vinë oka, ose e të vinë froku, ose e të vinë avdylaj, ose e të vinë bajrat, ky është e të vinë krimi. Olci është kapë në zibrak, e kanë lëshu këta, pastaj, dhe nuk e bjen këtu, këta që... Këta një minut këtu, këta që kanë vjedhë këtu 20 milion e euro, nuk prap, këta që kanë vjedhë 20 milion e euro, nuk janë arrestuar. Tani këtu mendojë, ne mund të flasim gjithë ditën, ka ardhë koha për veprim, që shë edhe unë nuk pëtu mu zjatë ma, ne do të rriqemi tani për një vendim, për të marrë një vendim po afat shkurtë, po afat gjatë, sepse si që thanë dhe avokatët, edhe unë isha të ajo protesta, aty të ajo protesta ka qenë Fatos Lubonja, Lulzim Basha, artist, qytetar, këta gazetar nderuar kanë qenë aty. Ky zotria këtu, se me që e kam dhe përbalë, ky zotria këtu e kam dhunuar, ju duhet jeni protest, ose e keni kolegë. E kam dhunu barbarisht për t'i marrë kodë në telefonit. Atë zotrinë atje e kapën e futën në burgë se po fliste, e futën tani në burgë sytuj. Donit vazhdoni, gjironi,
Doni vazhdojmë të flasim, apo do vazhdojmë të veprojmë. Se gruja e Bilalit nuk kanë Shqipëri njëri më të frikacak se ky. Dhe ato forca dia të tregojnë, frikë tregojnë, si tregojnë asë gjithë. Dhe Balliu, a është kërkuar leje për protestën? Po, nderuar, pa tjetër. Është qoftuar policia dhe kam dokumentat, syri.net ja ku është gazetari, kërkoja një, se kam dokumentat unë, i kam postuar unë, dokumentat. Kemi hy bashkë me këta brënda në rajonë e policisë për ta dërzuar, për ta faktuar, se me këta nga këta që aspret, ta thonë së shëvërtet. E policisë? Çfarë përgjigje? Unë njoftoj, nuk marr për banorët s'kan marr asnjë përgjigje nga policia. Mua më kanë sjellë letër, por unë s'kam bërë njoftim për polici unë si person. As subjekti politik që unë përfaqësoj, njoftimin e kanë bërë banorët, se kjo është protestë qytetare. Çfarë kam lexuar fare se s'm takon mua, ja kam kthyer mbrapsht, i kam shkuar te komisariati, a ditë që ishit dhe ju aty. Kam net një 4 orë duke diskutuar me ta. Kam thënë nuk kam fare me këtë, nuk du të adi se qërë të shkurit. Nështë është një përgjigje negative për lejimin e shkrimit? Po së është për mua, për mua më të vjetë, si kam kërkuar gjë. Falë qëfë se nuk më ka kërkuar, nuk kam kërkuar gjë unë. Unë s'kam njoftuar për protest. Klevis Balliu nuk ka protest. Nuk është Partia Demokratike në protest. Janë qytetarët në protest. Dhe këtu, ata janë protest për kauzën e vetë tani, ky po ndalon protestën. Protesta është kauzë kombëtare. Është kaos kombëtare. Nuk është kaos vetëm e banorëve të Tunazës. Po futen në burg këta qytetarë atje, se pas kanë protestuar. Po ku ndodh kjo? Ku ndodh kjo më të cili vend? Ku mande më të banditin? Ky do marr zvarr. Ky kriminal, ky do marr zvarr. Do të rishemi për vendim, do të bëjmë me dije vendimin që do të marrim brenda 2-3 orësh. Do do marrë familjarë se kësë ka asë asë familje, kësë njefë, si njefë, nuk ka kërë, ka se janë asë njefë. Ata shiojnë para, ta u lanë bala shiojnë apartamente që i dhajët Mont Beko të ambasador Treshi, ky shiojnë para në Surrel, nga 3 milion lek që kishte në logari me shpi me qerana doli në shpi 6.000 metra katror, ky shiojnë para atje, Arben Ameta e me gjitha banditet e tjerë shiojnë vilat e veta dhe banorët rinë burg. Vjedhin këta, çdo ditë, juve ju vjedhin, taksa tyra, këto banorë edhe juve që jeni këtu. Dhe gjithë qytetarëve shqiptarë i kanë dhënë 1.200.000 euro. 1.200.000 euro i kanë dhënë këta banorë qytetarëve shqiptarë me gjyqin që fituan kundër DH Albanisë. Dhe tani, që fitoj shteti, dhe tani, ai projekt mafioz dhe banditesë që është në hetim, vazhdon të jetë në zbatim. Dhe për çka? Vetëm për të kërkuar kulla, se ndjova dhe atë vëmjen e bashkisë që ka bllokuar rrugët dhe që ta arrestojnë ta fusin në burg, që nuk do pallate. Keni dy pallate. Hajdeni sot me mua, të gjithë tek Unaza, t'ju tregoj pallatet, t'ju tregoj ndërtuesin, t'ju tregoj çka kati është, t'ju tregoj se ku i kanë ngjitur që i ka bërë pallatet ngjit me shtëpiat. Kta janë mashtrues ordiner hajdut, të punojnë me krimin për të shkatërruar demokracinë dhe për të sulmuar qytetarët dhe për të burgosur qytetarët. Tek vendi jon do të mblidhemi tek Unaza. Martje, kam vetëm një thirrje institucionale që të bëni kujdes, mos i provokoni qytetarët. I bëj thirrje qytetarët të jenë të matur, mos të provokohen. I bëj thirrje komuniteteve fetare të bëjnë thirrje për qetësi dhe jo për gjakderdhje, se Edi Rama po kërkon gjakderdhje. I bëj thirrje ndërkombëtarëve, aleatëve tonë të Perëndimit, të mbajnë qëndrim, sepse këtu po mohohet e drejta për të protestuar, janë drejtat e njerëzit. Dhe shqiptarët kanë besim tek Europa, kanë besim tek Amerika, edhe t'i dalin në mbështetje. Këta janë qytetarë thjesht, nuk janë politikan këta. Në qofë se mendoj që është proteste Partisë Demokratike, momentalisht e Partisë Demokratike atje, këta banorë prapë në protest janë. Se së është asë PD-s, asë një partije, kjo është protest e tyre. Kurse kauza për të protestuar është kauzë kombëtare, dhe atë po, ajo është kauzë e gjithë së cilit, përfshi dhe ju që jeni gazetarë dhe gjithë qytetarët. Ndoqët deklaratën e ish deputetit Partisë Demokratike Klevis Balliu së bërë.